Përshëndetje që kues të Drive Zone. Jemi sot në një këtë emision festiv duke ju uruar më të mirat për ju për vitin 2022. Unë jam Elina Beligu dhe sot do të kemi një emision pak më ndryshe nga sa jemi mësuar që t'i shohim. Jemi në këtë studio të improvizuara në Autotrade ku na kanë ndihmuar që të realizojmë këtë emision festiv. Këtu do të kemi disa mysafir të botës së sportit, personazhe të cilat kemi qenë në rubrikën e restaurimit dhe gjithashtu edhe kompani që kemi që bashkëpunojmë me ta tash e dy vite. Në pjesën e parë të emisionit e kemi në botën e sportistëve është pjesë Liridan Kalenderi, Mimoza e Krasniqi Jetullahu, Valon Mehmeti, gjithashtu edhe Gazmen Demullin. Ndërsa në pjesën e dytë e kemi Fatlume Gjuanin, Lorik Sinanin, Istuf Islamin dhe Muhammed Arifin. Po ja filloj me Liridonin, storit e të cilet i keni parë në emisionet tona. Ky vit ka qenë shumë i suksesshëm për të, jo vetëm profesionalisht, por edhe si kryetari i klubit të Prizrenit. Përshëndetje Liridan. Përshëndetje. A mundesh më tregoni pak fjalë për vitin që e lan pas, nga eksperjenca jote, nga puna jote, sa i përket garave? Po. 2021-ën kam marrë pjesë vetëm me një gar malore në Evropë, në Braga të Portugalisë, në FIA Hill Climb Masters, ka qenë gare nivelit master, dhe mund që mbohat çdo 2 vite. Patëm probleme, si gjithmonë në automobilizë, në motorsport. Cëla kanë problemet madhë? Problemet me makinë, me setup të makinës, po falë, dhe mund ekipit, shokëve, gazit, bilkimit, ty në që kemë aty zbashku të gjithë. Në fund në gjirë në tretë të gares, arrita ta bëj një kohë gjatë mirë edhe ta marrë vendin e dytë në kategorinë time. Konkurencë shumë ka qenë konkurencë madhe, po ishte interesant për mu se bënë nga dinë gjuftë për me marrë atë vend. Me rëndësi e kemi arritë? Po arritë, po që kjo është me rëndësi dhe mëhën të spakën të rëndë, në qovë se dhe mëhën bëhët luftë për një vend, që se marrë me vështërësi, do këtë ma interesantë. Edhe që nështu edhe i rakështu, në mon edhe rivali në stop, a shkoj këtë ujtë kohën, onë të ujtë kohën, edhe u bo një atmosferë interesante për me arritë atë venë. A ka qenë e vështirë edhe pjesë marja, se e përket në Itali me gara, edhe konkurenca, qësh ka qenë? Jo, vitin që e lam, vetëm në Bragar të Portugalisë, në Portugali kemi pasë, kurse në 2020-ën, kom pasë aksident në Itali, jetën më herët. Për vitin e arshëm, në vitë kjo që përna përëtë, po pres me ndoshta do të ndrejë edhe makinën, do të kalojmë një kategori më të naltë, në qo se do të agjojë edhe një sponsor të përbashkët me përbëj plan me kompaninë time, sepse ko gja janë vlerat më loja dhe në të makinës. Dhe atëherë ndoshta 2-3 gara të Evropës, dikun ku është në i gara ma interesante, po ma e fort, në bashkëpunim me FASK-un, me Federatën e Autosporteve, në mërmenet që do të shkojmë edhe apet zbashku si ekip, do të marrën pjesë në një garë evropiane apo edhe botënore. Sa e përket konkurencës në këto gara, është shumë e fort, është shumë e rëndësishme? Po, si në gjdo sport, ka konkurencë kuptohet. Nuk dhe më thonë, po edhe në Kosovë konkurencë kemi, adhe më varët për viteve, dikush shokë në hermarin pjesë, kur kemi ma shumë makinat të njeta, kuptohet që konkurencë është ma e madhe. Po në Evropa, vë një elë botë nërë dhjetë që atje ka gjithë shka. Ka, do mënë, garusë që vinë shumë pregaditur me ekipë, me makina të pregaditura, me eksperiencë, sepse na shumice për njeve, këtë sportë nuk e kemi profesion, dhe më në marrë vetëm me këtë, edhe kur gjë tjetër. Na këtë e kemi pasion, dhe më mirë me biznesë tjera, apo me punë tjera, edhe shumë një kutë shkurë të kemi, dhe më në dojmë për në marrë me këtë. A është e vështirë me gjithë kuhën? E vështirë është. Sa e përket me ndojë pasionin të në të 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 do të përgatitemi me ekip, gjithmonë na mungon diçka, gjithmonë mësojmë diçka, sepse garues profesional, shkojmë me ekip, domthonë me 15 persona, cilët e kanë eksperiencën, i dinë problemet që kanë pasur viteve paraprake,
ndoshta edhe na si federatë e Kosovës, me eksperiencën që e patëm në këto gorat e kaluame, domthonë në Itali, në Kroaci, në vende tjera, në Sloveni, apo edhe tash në Portugali, në gorat e arshme, ma me mene që kemi më shku ma përgatitëm, sepse kemi po gabimit ku i kemi bo, edhe zoti përsërisim domthonë të njëjtat. Sa e përket gorave tashme, në vitin që po vjen, çfarë plane keni? A keni më qenë përsëri pjesë e gorave internacionale? Po. Ama nuk më mërmene që me gjitha gorat, po disa prej ty në ma interesën varet ashtë fashtetit e zgjere në federatet në Gjermani, Zvicër, apo dhe dikun tjetër, pa tjetër që po. Dhe, falim dhe shumë gjithë dhe më vërkuen, shpesen që gjithë që ka me shku, që shka me qenë mas mire, edhe kënjë pas që suksesë shumë vaja në vitin 2022. Falim Shikues të dashur, Krak Mlajnësit nga prezentojmë i Muza Krasniqi një të lau, e cila është gjithashtu një garuese e garave malore dhe gjithashtu ka marrë pjesë në garat në Portugali. Si ka qenë këtë vit që e kemi nganë për ty si garuese femër? Këtë vit në përgjithsi ka qenë i sukseshëm, konsideroj unë, pasi që jam kyç do më thonë edhe në disiplinën e garave malore, kjo e një disiplinë e re për mu edhe përgjithsisht për femërat. Ka qenë me shumë sfida, me shumë gara, si në Kosovë, dhe pata fatin me u përgjede dhe në gara në Portugali, nivel shumë i lartë, i garave që në më thonë masters në gjitha shteteve të botës, dhe konkurenca ka qenë shumë e fort. Ne nga Kosova kemi arrit me kur suksese, si do mas më Liridonin, vend në dytë, dhe pashtu ne dy femra ishim nga Kosova, edhe ne kemi dalë mirë, konsideraj. Pata rastin me i pa, do më thonë, atje sa e janë të përgatitur për këtë lloj gare, makinat, edhe gjithë shka nga afer, eksperiencë shumë e mirë. Basi, dhe që janë femnat e rola që miret me pasionet e tila, më është nga të regu pak ma shumë kur ki fillu me o mua në automobilizëm? Atëherë, me automobilizëm kom fillu në 2019, në disiplin tjetër, në slalom, është një disiplin që mahet në Kosovë, që organizohet nga Federata Autosporteve në gjitha regionet e Kosovës për dikun drejt 5-6 gara për një vit. 2019 ka qenë viti i parë, mjaft i suksesshëm po ashtu, dhe 2020, pastaj 2021 kom fillu me gara malore, bashkë me meshkujt, që se shumica jonë aty meshkuj, unë jam bashkë me arjetën, një arjeta rysha është dhe ajo garuse. A është shumë shtu diferenca meshkuj edhe farma në gara? Aty konsideron të njëtë, kjo e bën pak ma të shtirë në fakt, se aty mashkujt në këtë disciplinë marrin pjesë që sa vite, kanë shumë përvoj, janë shumë të profesionalë saj përket kësaj, është pak e fështirë, është ma sfiduse, normal, se me konkurru me mashkujt nuk është e letë, po për gjithë shka është fillimi i fështirë dhe besoj që me vitë, me përvoj, e që a dojnë me dhe ne. Pa tjetër. Sa është e vështirë për ty me marrë pjesë në gara edhe me gjithë kohën mja dediku këti sporti? Nuk është e letë, realisht është e vështirë, të e pasë parasysh që edhe punojmë, nanë, edhe gjitha, po është diçka që donë, në më thonë, edhe ja delë, gjenë ko. Nuk është e letë, duhet me lonë, duhet me ju përkushtu shumë, si do mas disiplinës malore, se kërkon shumë ko angazhem, ushtrime, po gjithësëse dëshira e madhe për me realizu një pasion e gjenë dhe kohën. Cila që janë planet e tua për vitin 2022? Betet me u pa. Ok, që përstaj. Në një objektiv për vitin e ri, nuk të ditë? Nuk, diçka kemi tash janë përmbyllë, dhe nuk kemi gara saj përket kampionatin Kosovës në Kosovë, janë përmbyllë gjitha dhe presim me fillu 2022. Falem dirit shumë i mos. Shpesim që gjithashtë kimi realizu të gjitha planet edhe do të jashtë një inspirim edhe motiv për pasionin në tjera ta të mobilizmet. Të dashu shikues, ashtu si që edhe ju njoftova në fillim, këtu e kemi Muzafer edhe Valen Mehmetin, i cili është krijues i një ndër grupeve më të famshme, Mirakli të Kjereve, i cili tashmë është një ndër aktirët kryesore në fushën automobilizmit në Kosovë. Përshëndetje, Valen. Përshëndetje, me i sejgjët. Ju e keni një grup shumë aktiva. Mundë shumë nga të regu sa ka qenë vështir me realizu vullnetarisht të gjitha këto aktivitete nga viti që i kemi lanë pas? Grupi jenë, Mirakli Kjerov, është një aftë aktive dhe në rjetët sociale, po jem aktive dhe në për evente, që atë ka të bëjt do të tëtë me kjere, jem praneshëm.
Për vitin që l-am pas, ka qenë mjaft e vështirë me realizu shkak i masave të pandemisë, për shkak që eventet tona kërkojnë mas të madhe të njerëzve, edhe realizimi tyre ka qenë mjaft i vështirë për shkak të masave të thotë, sikur tash për shembull që patëm edhe rastin e përjetuar të grupit, ku nuk për të dytën vetë nuk mojtën me bo manifestimin dhe djetor që shekim gjithmonë gjithmonë për shkak të masave pandemisë, për shkak të që është ndaluar, grumbullohen njerëz. A mundesh ma të regu gjatë vitit sa është rrit grupi edhe cili ka qenë rezultati e eventeve që ju i keni lancu ose kriju, nëse mu i me thonë kështu? Grupi ka rrit më zhvillu shkaku e antarëve të shëmp, që janë edhe të flakt maskere, më në thonë. Edhe shumë aktivitetet që kemi bërë të rrenë si për rrëth kjerëve, si rrëth që është humanitare që kemi dimu në shumë raste, edhe të të humanizm kemi bërë që ka pas raste që kemi ndërtu shtëpi dikojt ose kemi bërë aktivitetet të tjera. Për mes grupet? Për mes grupet, për mes Facebookut, gjitha ka qenë. Mëri, ku kjo është ide shumë e mirë. Dhe cila që planet të grupi për vitin 2022, a një bodi që ka... Për vitin 2022, gjithmo shpresoj me të kalu sa ma shpejt pandemin, edhe me fillu me po sa ma shumë evente, sa ma shumë të bine, edhe i kështu. Shpresojmë që ka me përfundu edhe masat e pandemis, kështu që me rrë dhe jetën. Dhe sa djone, ko edhe shumë rakli edhe nga vendet e jashme, nga diaspora jonë, që janë pjesë e grupet. Që shadini ju me i përshime aktivitetet në grupë, mas i veç është kërkan të bime, kërkan me utaku e tira? Po, kem shumë antarë në grupë të diasporës, Gjermani, Zvicër, Amerikë, gjithë kapë mirë, po shambull në Zvicër, kem shumë të organizuar, kena pas edhe atje evente, kena pas mitingje që kanë arrit me grumbullu për mi një kjerë, edhe jena shumë të organizuar do të tërë në Zvicër, në Gjermani dhe në këtë diaspore. Dhe me thonë aktivitetet që i bëni këtu, i bëni edhe me Shqipëra të fëves në diaspore? Po, e kem edhe stafën në domë për Zvicër atje që mire me menajimin e eventën kështu. Dhe me thonë për si cilin vanë diaspore se kemi një stafë të aktu? Po, kem. Gjithashtu të emisan që më ka rrë shumë si është edhe ndima në komunikacion që e bëni për mes grupet, që është ndodhë që kjo? Ndodhë shumë raste ku kanë të lashë antartë edhe për mes grupet levronë edhe kanë kështu kërkjes më ndihmu edhe dhe dikush vëndet aresht që ndihma. Vëllën e të arjesht, pa të që ka shku t'i kështë e rrafër këndim. Rikëm falem dire shumë valen që kemë nga këto informata, shpesojnë që grupi ka me pas rritje në matutja dhe pjesmarje në gara dhe shumë fitore gjithashtë të vishnë edhe në vitin ashtë. Jemi përsëri në studio ku do të vazhdoj me Gazmen dhe Mullin, i cili është një tjetër i apasionuar pas garave dhe off-road, ku gjithashtu ka qenë pjesë e garave ndërkombëtare. A mund është me përndje me pak fjallë vitin që e lam pas, e din që ke investuar në makinë edhe që ka pritët këtë vetë nga ty? Unë vitin që e lam pas, kam marë pjesë në shumë, këtë shumë va, në gara, edhe kam posë probleme shumë me në veturë, kam marë pjesë në përdovelim ose kërë me lidhe me mimozën. Edhe të ke qenë? Po, për fatë keshë kam posë defekt me veturë, kam marë pjesë në Kotër, ku marë pjesë edhe në Shqipëri, edhe gara të krejtë më dhe së të dhe, gjithësëse, kom posë regullisht probleme mirë, po kam pion jem bonë në kategorinë të amë të nëntën, jem kam pion... Qëtë është kategoria ju nësë ndërë ishtë? Kategoria e nëntë është, dhe vonë, për jenë gjithësëse 10 kategori, dhe vonë, kategoria dhe të është formule, a nëntë është veturat që janë të modelit si kërë e jemja, ta në shkojnë të poshtë gjitha veturat që janë. Po, kështu e një vit i sukses shumë ka qenë, kemi kalu mirë, Portugali ka qenë një gara me nivelli botënor, edhe patëm rastin edhe me lirë me fitër venin edhe kjo, unë jemi krejt krenar me të. Për vitin 2022, marë tjetër makinë, më është një makinë tipit radical, është një modeli formulës,
edhe po shpresojm të shkojmë në të jashtë për dikën tjetër. Në rregull, të falem direkt shumë. Ne po vazhdojmë me marketing dhe rikthehemi pas pak.